gati për të dhënë kupën e mbrëmjes. Pse na gjeti si të papërgatitur për ndarje ky moment final i spektaklit? Si duket, kishim dashur që ky spektakël të mbaronte sonte, donim të kërcenim edhe pak. Kjo është një kupë shumë e bukur Argjendari Piro. Argjendari Piro, në fakt, bijuteritë e çmuara dhe ato të pak më të zakonshme që gjejmë tek ju për të dhuruar apo dhe për veten janë vërtet mrekullueshme. Kjo kupë na pëlqen shumë që simbolizon spektaklin ton, se e dim që përveç se ka mjeshtrinë, ka edhe dashurinë tuaj këtu për këtë spektakël dhe për produksionet tona ndër vite. Për kë shkon kjo kupa, me qëra fjala? Për kë shkon? E kuptova. Takzoni Trimit e Gjensila. Natën e mirë vazhdon transmetimi i televizionit Klan me Opinion. Ne vetë qemi bashkë të hënën që vjen. Vazhdimi vazhdon këtu.